Verschwindet ihr? Në këtë video dua që të kthej disa përgjigje të pyetjeve që vazhdimisht mi bani në Messenger. Një nga pyetjet ishte kjo. Si mund të mbrohemi nga energji negative kur rrethohemi me njerëz negativ? Si të mbrohemi nga këto energji? Tani ka raste në jetë kur ne nuk kena mundësi që të ikim ose të mos jemi prezent në ambiente të tilla. Dhe çdo gjë brenda nesh do që të largohet nga event, ndërsa në bazë të rrethanave kulturës ne duhet të qëndrojmë aty. Çfarë ne mund bëjmë në këto raste kur rrethohemi me njerëz të tillë që flasin negativisht, që merren me thashë theme, që vazhdimisht flasin keq për njerëzit të tjerë? Si ne mund të ndryshojmë situatën në raste të tilla? Ajo që mund të bëjmë është t'ju bëjmë pyetje atyre për eksperienca të mira që kanë përjetuar në jetën e tyre. Në këtë formë do të mund t'i orientojmë ato në diçka të bukur, dhe do të flasin për diçka të mirë që ka ndodhur në jetën e tyre. Kjo është një nga format të cilën unë e kam përdorur dhe më ka sjellur rezultatet mira. Diçka tjetër që kam bërë, i kam imaginuar si kur i pushkatoj me energji pozitive. Dhe në heshtjen time ju dërgoj shumë dashuri. Besoj se nëse i aplikon këto dy forma, do të sjellin rezultatet mira në këto raste. Ndërsa që mos të jesh shumë shpesh në ambientet të tila, është e vetë mja forma është zhvillimi personal, rritja jute, antarësimi në ndonjë organizatë ose klub që është për këtë qëllim, për rritjen e energjisë tënde në nivele më të larta të energjisë, sepse çdo gjë është energji dhe vibron në frekuenca të ndryshme, dhe vetëm frekuencat e njëjta qëndrojnë me frekuencat e njëjta. Kur ju rriteni në energji, ata persona ndoshta nuk do të jenë më, ose ju nuk do të mund t'i takoni shumë shpesh. Dhe zhvillimi personal është ajo që të shpëton njerë për gjithmonë nga këto njerës. Tani, ato rrugët nervore negative që janë krijuar gjatë pjesës më të madhe të jetës tonë, ka shansa që të kërkojnë frekuencat të tila që të ushqehen. Mirë po, ajo që bëhet me anë të leximit të librave të ndryshëm, pozitiv, leximit të librave, dëgjimit të audiove pozitive, është se ju ndryshoni këto rrugë nervore, dhe rrugët nervore pozitive i bëni më të mëdha se ata negative, kështu që ju do të mund të ndikoni tek njerëzit tjerë vetëm me anë të energjisë. Pyetja tjetër është si mund të shkëmbej energjinë me energji të tjera pozitive dhe jo me ato negative. Tani, për të gjetur njerëz që të përkrahin ose që të duan ose që të vlerësojnë, nuk është e lehtë ambientet në të cilët ne jetojmë. Mirë po, njerëz të tillë mund të takoni vetëm në seminare
të cilët kanë të bëjnë me zhvillimin, me leadershipin, me rritjen tuaj të në nivele më të larta të energjisë. Për shembull, javën e kaluar unë isha në një seminar për leadershipin në Shkup, dhe atje takova njerëz tjerë të një mendimi, të me të cilat neve kemi shkëmbyer vetëm energji pozitive. Gjithashtu, kur ju rriteni në energji, ju arrini edhe të tërhiqni njerëz të cilët kanë sukses, të cilët janë pasqyrim i udhërfimit të asaj që ju e kërkoni në jetën tuaj. Çdo gjë është energji, do ta përsëris edhe një herë dhe vibron në frekuenca të ndryshme. Dhe çdo person i cili është për herën e dytë është afër nesh. Dhe çdo person i cili është afër nesh Na shfaq neve atë që është në brendin tonë dhe pjesën në të cilën ne duhet të punojmë. Kjo është të marrim përgjegjësi 100% për gjërat që ne dëshirojmë. Pyetja tjetër është, çfarë është syri i tretë dhe si e përshkruan ata? Për syrin e tretë kam lexuar shumë pak, dhe nuk dua të përshkruaj diçka për të cilën nuk kam njohuri personale, nuk kam përvoja të cilët janë nga dora e parë. Prandaj këtë pyetje është mirë t'ia bëni dikujt tjetër ose të merrni literaturë të lexoni nga njerëzit të cilët pretendonin se kishin të hapur syrin e tretë. A du të mbahet për sërrisë seminar, seminari dëshira juaj, urdhëri juaj, seminare do të mbahen në të ardhmen, ato do të shfaqen në webfaqen mimozathaqi.com dhe në Facebook, në Instagram do të ketë lajmërime për seminare që do të mbahen gjatë kohës në vazhdim.